Nga spitali klinik i Tetovës thonë se pjesa më e madhe e punonjësve ishin pranuar në këtë klinik, ku nga 183 pacient deri në mesdit, vetëm një pacient ka mbetur më gjatë në trajtim, kurse të tjerët janë lëshuar për mjekim shtëpiak. Numri të cilët kanë kërkuar shërbime shëndetësore, që i kemi të evidentuar me emër, me mbiemër dhe të dhënat tjera, që i evidentohet çdo pacient, është 127. Mirë po, cilëve është ofruar ndihma shëndetësore është numri 183. Dhe me thënë, për shkak të shpejtësisë dhe për shkak të urgjencës, ki numër nuk kanë arritë të regjistrohen. Me siguri brenda ditës do të kthehen edhe do të shënojnë me dhënat e atyre. Kjo është numër që flitet vetëm për institucionet ku jemi të regjistruar. Mirë, po ndoshta ka edhe raste të tilla, të cilin janë paraqitur për mjekët AM ose institucione tjera, që ato sigurisht brenda ditës do të mblidhen. Është më rëndësi se një menjëherë mbas lajmit, domethënë në prime momenteve para u informuam nga mjekët që ishin kujdestar, u mobilizuam dhe u dha u ofruar shërbimi shëndetësor. Sipas kryeshefit të ndihmës së shpejtë Gëzim Nuredini, personat të cilat janë nështruar ndihmës mjekësore në spitalin e Tetovës kanë pasur simptoma të njëjta, kryesisht vjellje dhe dhimbje barku. Shumica e pacientëve janë paraqitur për shkak të ankesave, domethënë dhimbje barku edhe vjellje. Domethënë është një situatë ku për një kohë të shkurt një numër i madh i pacientëve, e duket situatë dramatike, por nuk është dramatike për shëndetin e tyre. Për arsye se ta them sikur të ishte gjendje dite, një vjellje ne nuk do të trajtojmë as pak, se vjellja është një lloj mekanizmi mbrojtës i cila sigurisht se ushqimin i cili është i kontaminuar në çfarë lloj mënyre apo me toksina apo me bakterë, e nxjerrin jashtë, por duhet të them se duket dramatike, por e pa çfarë tha drejtori se vetëm një pacient ka më, domethënë numri i krejt pacientëve janë në shtëpi. Ndërkohë, Prokuroria Themelore Publike nga Tetova së bashku me policinë në Tetov dhe shërbimet inspektuese kompetente kryen kontrollimin e ushqimit dhe së shpejti pritën të zbardhin këtë rast.